Projekti City 3 është financuar nga ambasada e Gjermanisë, Komunitet Tovës, shoqata Ecosfest, si dhe nga disa kompani nga vendi dhe jashtë. Sipas ambasadores së Gjermanisë, Kristina Althauser, projektet e këtilla do të mbështeten nga to edhe në të ardhmen. Ne bashkëpunojmë me komunën e Tetovës në shumë sfera, gjithashtu edhe në sferën e mbrojtjes së klimës, siç është edhe projekti që sot e vendosëm para jush. Kjo do të thotë që të kontribuojmë në ngritjen e vetëdijes së qytetarëve për mbrojtjen e klimës. Ne do të vazhdojmë edhe në të ardhmen që të mbështesim projektet e këtilla. Kemi një bashkëpunim të shkëlqyer mes ambasadës sonë dhe komunës së Tetovës, ndërsa këto projekte realizohen vetëm nëse punojnë së bashku. Qyteti Tetovës për 20 vite me radhë është përballur me probleme të shumta, tha kryetaria e komunës së Tetovës Teu Tarifi, e cila shtoi se në vazhdimsi punohet për përmirësim të kushteve të jetesës së qytetarëve të Tetovës. Dëshiroj që t'i falenderoj normalisht ambasadores së Gjermanisë, e cila gjithmonë ka qenë një partnere dhe një dashamire e madhe e qytetit dhe qytetarëve të Tetovës për këtë aktivitet, për këtë pjesë të donacionit që vjen nga Ministria e Punëve të Jashtme të Gjermanisë dhe të gjithë donatorëve tje. Dhe normalisht që ne do mbesim të angazhuar që në këtë lloj projekte të punojmë së bashku, domethënë me miqtë tanë. Gjatë përurimit të projektit janë dhënë mesazhe që sa më shumë të kihet kujdes ndaj ambientit në përgjithësi, por edhe billboardi që është vendosur në qendër të qytetit, pasi është një mënyrë e shkëlqyer për përballje me ndryshimet klimatike. Instalimi i City 3 është vlerësuar si një projekt shumë i suksesshëm në vendet evropiane si Oslo, Parisi e të tjerë, ndërsa sot edhe Tetova u bë pjesë e këtyre qyteteve me projektin në fjalë.